Në ditën e 20 të grevës së urisë, gjendja shëndetësore e grave naftëtare sa vjen e rëndohet. Infermierët prej 3 ditësh nuk kanë shkuar për shkak të pandemisë dhe kështu gratë po i shërbejnë vetë njëra tjetrës. Naftëtarët e Ballqit kanë akuzuar kryeministin Edi Rama se ka shkelur premtimin që u ka bërë 3 vite më parë në lidhje me zgjidhjen e problemit të pagave të vonuara. Në ditën e 20 të grevës së urisë, gratë naftëtare kanë apeluar për zgjidhjen e problemit pasi familjet e tyre po përballen me vështirësi në kushtet e mbijetesës. Për shkak të mungesës së të ardhurave, gratë naftëtare të cilat hyn të martën në ditën e 20 të grevës së urisë kanë akuzuar kryeministin Edi Rama se nuk ka mbajtur premtimin që u ka dhënë para 3 vitesh në lidhje me pagat. Ato thonë se protesta filloi për shkak të mosmarrjes së pagave, ndërsa tani akuzojnë shtetin se i ka praktisur. Naftëtarët kanë shprehur shqetësim për familjarët e tyre të cilët kanë mbetur pas një të ardhur në vështirësi të theksuar financiare. Të njëjtat akuza gratë e Ballqit adresojnë edhe për të zgjedhurit lokal, të cilët sipas tyre i kanë harruar dhe nuk interesohen më për to. Gratë naftëtare shprehen të vendosura për të vijuar grevën e urisë deri në marrjen e rrogave të prapambetura.